Territori shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të fryjë me drejtim jugperëndimor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 7 metër për sekond, çka do të bëjë të krijohen dallgëzime 1 deri në 2 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 18 deri në 26 gradë Celsius. Kukës, 12 deri në 20 gradë. Peshkopi, 15 deri në 24 gradë Celsius. Tiranë, 18 deri në 27 gradë. Durrës, 21 deri në 24 gradë Celsius. Kavaj, 21 deri në 25 gradë. Elbasan, 18 deri në 27 gradë. Berat, 18 deri në 26 gradë Celsius. Korç, 11 deri në 21 gradë. Vlor, 21 deri në 25 gradë Celsius. Gjirokastër, 16 deri në 24 gradë. Sarandë, 18 deri në 24 gradë Celsius.